të të thonë shkon në burg dhe pasaj në aprovo ti se nuk e marë 5 milion euro në muaj, kjo është estradë. Të të thonë shkon në burg dhe në aprovo që nuk diti apësh kamionit, kjo është prapë estradë. Të paktën do i kisha ftuar miqësisht të kishin sjell një provë të vetme. E në qovë se nuk sjellin dot një provë të vetme, sjellin dëshmitar Saliun. A i nuk ka shkuar kur asë në gjykat, asë në prokurori, për të dëshmuar për të gjithat të zezat që i ka bërë këti vënd. E në qovë se nuk vjen Saliut, vi djali ti. Latë vdekur 26 njerëz në Gërdec. Dhe nuk shkoj një herë në prokurori. I ftoj të dy, të vinë dhe të bëhen dëshmitar. Në qovë se nuk vinë këta, let vi Lirmeta, nuk kam asnjë problem. Në qovë se nuk vjen Lirmeta, let vi Monika. Në qovë se nuk vinë këta, let vi Lulzim Basha. Që vodhi e vrau dhe nuk ka shkuar kur para drejtësisë, po i shmangej me raport mjekësor. Në qovë se këta nuk kanë pasur kurajo të përballen me drejtësinë, për hallet e tyre, let vinë të përballen me mua për drejtësinë që unë meritoj dhe njerëzit meritojnë. Unë pranoj çdo lloj hetimi, po unë nuk pranoj kur një gjyq politik. Unë më mirë preferoj të përballem me thashëthemet që ka thënë Saliu, Luli, Liri, Fatmiri e kushdo tjetër, se sa të përballem me thashëthemet e dy kriminalëve. Kam më kollaj të përballem me thashëthemet e këtyre banditëve që janë në parlament.